Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka filluar vizitën një ditore në Ankara, gjatë së cilës do të takohet me presidentin e Turqisë Recep Tayyip Erdogan, përfshirë edhe takimet plenare të delegacioneve të dy vendeve. Ministri Marko Đurić, Bratislav Gašić, Usame Zukorlić dhe Adriana Mesarović janë me presidentin Vučić në Ankara. Shkëmbimi tregtar me Turqinë vitin e kaluar ishte pothuajse $3.5 miliardë dhe në vitin 2017 u krijua Këshilli i Lartë për Bashkëpunim mes dy vendeve, që atëherë presidenti Vučić dhe Erdogan janë takuar 14 herë, nga të cilët Erdogan vizitoi Serbinë 3 herë, kurse Vučić vizitoi Turqinë 8 herë. Përfaqësuesit politik dhe institucional të popullit serb në Kosovë sollën një deklaratë në një takim në Mitrovicën e Veriut, me të cilën kërkuan lehtësim urgjent ligjor dhe administrativ për marrjen e dokumenteve personale në mënyrë që qytetarët e mund të ushtrojnë pa pengesa të drejtën e tyre themelore. Ata gjithashtu kërkojnë që punonësit dhe studentët të lejohet hyrja dhe qëndrimi i lirë gjatë punës dhe studimit me certifikata nga institucionet kompetente. Ata kërkojnë garanci për gëzimin paqësor të pronës luajtshme dhe të paluajtshme dhe të drejtën për të përdorur një automjet pa diskriminim dhe pa siguri ligjore. Ata hedhin poshtë çdo veprim që do të kërcënonte punën institucionave shëndetësore, arsimore të popullit serb dhe këmbgulin që të gjitha çështjet e hapura të zgjidhen ekskluzivisht përmes dialogut midis Beogradit dhe Prishtinës përmes formimit të asociacionit të komunave serbe, ndërsa kundërshtojnë lëvizje të njëanshme. Nën kryetari i listës serbe Igor Simić deklaroi se qëllimi i ligjit për të huajt, i cili pritet të zbatohet nga 15 marsi, është të rrezikojë më shumë se 10.000 serb që jetojnë dhe punojnë në Kosovë. Në takimin në Mitrovicën e Veriut, Simić tha se asnjë antar i listës serbe nuk ka diskutuar kurrë integrimin e shëndetësisë dhe arsimit me ndonjë përfaqësues ndërkombëtar apo zyrtar të Kosovës. Nëse dikush thotë se ka pasur bisedime, ne i hedhim poshtë kategorikisht. Qëllimi është përçarja midis popullit tonë dhe ne e dimë mirë se si përfundojnë përçarjet për ne, tha Simić. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha gjatë seancës së parë të qeverisë së re se ky kabinet ka të gjitha parakushtet për të qenë më i suksesshëm në historinë e re të Kosovës. Mësimet që nxorëm nga mandatet e kaluara dhe përvojat që fituam, si dhe ekspertiza juaj, më sigurojnë se ky kabinet ka të gjitha parakushtet për të qenë kabineti më i suksesshëm në historinë e re të Republikës sonë, e cila së shpejti do të mbosh 18 vjet. Tha Kurti, në rendin e ditës së seancës ishin 5 marrëveshjet ndërkombëtare për financim, të cilat duhet të ratifikohen nga Kuvendi i Kosovës. Pas seancës, Kurti u tha mediave se konsultimet për presidentin e ardhshëm të Kosovës do të fillojë nesër, zgjedhja e të cilit duhet të bëhet në Kuvend në fillim të marsit. Politikologu Ognjen Gogić tha se qeveria e re në Kosovë është një qeveri vazhdimësie dhe se kryeministri Albin Kurti do të vazhdojë me politikën që udhëheqi dhe për të cilën ka mbështetjen e Washingtonit dhe Brukselit për shkak të zbatimit të agjendës perëndimore për rajonin, pavarësisht mosmarrëveshjeve të mëparshme. Duke folur për prezantimin e Kurtit mbrëm, Gogić tha se pjesa më e rëndësishme e prezantimit ishte mbrojtja dhe se nuk ishte befasuar që serbët as nuk u përmendun. Ky nuk është mesazhi që ai dërgon ndonjëherë, se as elektorati i tij nuk dëshiron të dëgjojë se ai synon të bëjë lëshime për serbët. Kjo nuk është politika me të cilën ai erdhi në pushtet, përkundrazi, tha Gogić për Kosova Online. Gazetari nga Mitrovica e Veriut Lazar Stević tha për Kosova Online se zgjedhja e Nenad Rashiqit si ministër për komunitete dhe kthim konfirmon vazhdimsinë e politikës së kryeministrit Albin Kurti ndaj komunitetit serb, pavarësisht faktit se lista serbe fitoi numrin më të madh të votave midis serbëve në zgjedhje. Ai vlerësoi se nuk mund të presim një kthesë në qendrimin e qeverisë së re ndaj serbëve, as një ulje të presionit politik në periudhën e ardhshme. Stević
deklaroi se një nga arsyet pse ata përshpejtuan të gjithë procesin e zgjedhjes dhe konstituimin e kuvendit dhe zgjedhjeve të një qeveri të re është se zgjedhja për president të ri të Kosovës po afrohet në mars. Moti nesër do të jetë me vranësira dhe shi, kurse në malet e larta me borën e Everit e Vojvodinës mot pareshje gjatë ditës do të jetë kryesisht me diell. Në fund të ditës pritet kjellimi i motit. Temperatura mëngjesit sillet nga 3 deri në 7, kurse ajo maksimale ditore nga 8 deri në 14 gradë Celsius.